Reshet e dendura të shiut, të shëshëruara me erëra, breshër dhe bubullimat të forta, që kapluan vendin pas ditën e djeshme, kanë shkaktuar një sër dëmësh në qytetin i Shkupit. Njëra ndër lagjet që më së shumti pasojnë nga kjo stuhi, është edhe ajo e fushtopanës. Drunë të rëzuar në tokë, dyqane dhe podrume të mbushura me ujë, është bilanci dëmëve nga vërshimet që ndodhën brëm. Qytetarët që ishin edhe dëshmitar të gjithë kësaj fatkesie, për televizionin Shenja deklaruan se gjithë kjo që ndodhi ju deshtën vetëm 40 minuta. Ata mandejan konë se deri tash nuk ju ka ofruar askush ndim. Madje Abas Kurtishi, i cili është edhe mjeshtër i bicikletave, sot nuk ka mundur të punon, pasi punëtoria ti nuk është në gjendje të funksionoj, pasi është e mbushur e gjitha me ujë. Ska kush rumë një muë, vetë jam qëto, qëtë. Që ta është i kina me këshirë mrejra se shka ka Viran është Si është mrejna, këtë ullë, këtë Viran Mën qëtë zanat e kam Punoj me këtë zanat Zdi që kam e bo Sot sëmë punoj Pa tjetër du të me pastruhe Du të me regullu pa këto Që me mujt Se kështu së punot A kam ardhë këndimi ju një mundë Po zdi gjane, stashti me konë që i konë di me arë më më një mu, dikush mirash, po s'ka së zdi, zdi kujt i thamë unë me arë më më një mu. Kujt i thamë, zdi kujt i thamë. Unë e tre qika i kam qikat, se një vikëtu më më një mu qikat. Edhe punëtoria roba qepsës Zora Shurgic, sot ishte e mbyllur për të punuar, por dyrët ishin të hapura për të pastruar ujin dhe baltën që ishte futur në punëtorin e saj, e cilja ankohë se nuk mund të pastron, sepse është e vetme dhe e moshuar, por ndim nuk i ka ofruar askush. Pasinoj të odë në vreme to, se sluqi, një e ne bef me tuka, ali një javi, e ko dojë do pësëvarje beshe s'pelon, sve, eve sami gledate, Metam, qistam, kolku shumë mozhëm, za pomosh nikoj ne dojtë. Nikoj. Eve do të ka sumë jasë të sabali ushe tukë. Ushe për cedum sa të sumë tukë. Nikoj ne dojtë, nikoj ne mam një viden. Një banor tjetër, të cilit ju është mbushur podrumi me ujë, tha se gjithë shka ndodhi për një moment, por a janë kohë se vetëm se mund të shikon podrumin, por jo dhe për të pastruar, nga se është ju shtyrë në mosh. Qera bevja doma, isko që jak veter, Të jakë i gratë, pashë është e mnukë. I kam e kua prestanë, vëshë posë e dhe nësa kua prestanë, a i kam dhe se si më ndole, shtë të vidam, kom shiti i skoqile, derva të imështë në derva. Qytetarët presin nga autoritetet shtetërore që të angazhohen më shumë për regullimin e infrastrukturës në mënyrë që të parandalohen katastrofat të tila natyrore.